ajo që bën përshtypje është në fakt se sa herë ka operacione të mëdha, përjashtohen policitë lokale. E pam me Beratin, që u përjashtua komplet dhe më pas u shkarkuaj gjithë zinxhiri komandues i policisë të Beratit, e pam në Fier, e kemi parë vazhdimisht sa herë bën aksione në Elbasan, pra duket se në këto policit vendore, ose krimi ka depërtuar thellë brenda tyre, ose janë të pa aftë profesionalisht për operacionet të tila? Me lejonit ju them dy gjëra. Se unë kam punuar pak në Ministrinë e Brendshme dhe Kshetar i Ministrit të Brendshëm. E para është që operatorët e luftimit krimit në Shqipëri janë tek 1100 persona që merren me krime, dhe janë shumë pak për të luftuar grupe kriminale apo persona që kryejnë vepra penale në Shqipëri që janë diku tek 30.000 persona. Dhe e dyta është që sipas një informacioni të shërbimit informativ shtetëror, në policinë e shtetit në 2017 ishin identifikuar, por jo hetuar, rreth 224 oficer policie të ndërlidhur me krimin, me grupet kriminale apo me kultivuesit e narkotrafikut, në atë rast kanabisi. Edhe në rastin e Beratit ne kemi një përfshirje të policisë lokale në të pakën në mosveprim apo në mbylljen e syve, dhe nuk përjashtohet rasti që këto 224 oficerët që janë identifikuar në 2017 të mos veprojnë akoma në policinë e shtetit. Unë besoj se veprojnë, për shkak sepse edhe vetingu që ndodhi në polici ishte një show i madh dhe nuk prodhoi ndonjë rezultat kush e di se çfarë. Përkundrazi, ata u tërhoqën nga ky hetim i tyre, për shkak sepse ata ishin vetë ndërgjeshëm që ishin marrë me këtë veprim të ri. Por a mjafton vetëm shkarkimi i tyre, Lavdrim, apo duhet shkoj deri në fund, se nëse ligji parashikon veprimin dhe mos veprimin për të ndëshkuar, vetëm një shkarkim që rri maksimumi një vit dhe pastaj rikthesh edhe një herë nga e para, a është ky mesazhi i duhur që i jepet policëve dhe drejtuesve të tyre, të cilët duhet të zbatojnë ligjin dhe të mos jenë në kraun e krimit, por në kraun e qytetarve? Ashpërsia e dënimit, kur vjen në rastit tek përfshirja e policisë në krim, duhet të jetë e shënuar posaçërisht në kodin penal. Kjo nuk është e parashikuar. Por brenda këtij viti, ne dimë që 67 efektivë policie janë përjashtuar nga policia e shtetit me firmë të drejtorit të përgjithshëm të policisë për përfshirjen në vepra të ndryshme penale. Pra, kjo do thotë që politika e rekrutimit në policinë e shtetit ka dështuar, për shkak sepse ne kemi parë policë që kanë probleme të rënda të shëndetit mendor, policë që 22 vjeçare që se them si në rastin e liçenit, rastin e liçenit në Tiranë ku grabisin qytetarët. Përfshihen vetë në grabitje, në bashkëpunim në grabitje, apo në krimet të tjera, apo në vjedhje në Itali, pra ne, sepse janë, se them, policë kryesisht në moshë të re, që janë rekrutuar vitet e fundit. Në 2017, unë kam bërë një shkrim ku e kam denoncuar këtë politikë rekrutimi, sepse kam zbuluar që 59 deputet kishin emëruar apo kishin rikthyer në polici 259 ish drejtues policie, ish oficer policie, të cilët ishin shkarkuar nga 2007 deri në 2013. Pra ne nuk kishim një rekord të qartë në 2014 kur ata janë kthyer në polici, se çfarë kishin bërë në 9 vitet e mëparshme apo në 10 vitet e mëparshme. Ndoshta ishin implikuar në diçka apo nuk ka pasur një hetim në këtë politikë të rekrutimit, po thjesht një vendim politik ku çdo deputet, nga mbaj mend që një deputet që s'duhet ja përmend emrin në Korçë, kishte emëruar apo kishte rikthyer në polici 21 oficer policie. Po dhe mund t'ja përmendësh emrin, se
kështu duke mos përmendur emra, duket se i bëjmë të gjithë njësoj. Jo, sepse ishin 59 deputet, dohon, po të, nëse do të them njërin, unë i kam botuar emrat dhe në shkrim, dhe duhet të them 59, çka është e panevojshme për të dhënë idenë për të dhënë idenë. Aty vetëm kryeministri që s'ka nevojë nuk ishte propozuar rikthime në polici, po të gjithë të tjerë 59 kishin propozuar dhe madje edhe drejtues të lartë, të cilët gjatë fushatës elektorale normalisht nëse dikush të rikthen në punë apo ke një, se them, ka një lidhje afeksionale me të, normalisht do të ndihmojë gjatë fushatës elektorale, edhe ne këtë e dimë, jetojmë në Shqipëri.